nuk pengon policia askënd të protestojë. Studentët kanë protestuar lirisht në rrugët e vendit, me të gjitha format, mënyrat që kanë dashur, kanë pasur kohë mjaftueshme, e kanë ndërprerë protestën studentët. Tashi nuk flasim më për studentët, flasim për një grup personash të caktuar, të cilët kanë vendosur një formë tjetër për të shprehur pagënaçinë e tyre ndaj atyre gjërave që mendojnë. Policia e shtetit nuk merret me këtë çështje.